Martin Samaj. Për të, arshipipa do të shprehej. Është intelektuali tipik europiano-lindor që lë vendin për arsye politike, por që nuk zë rënjë në tokën e re. Ata e zë nostalgia për atë dheun e ti. Martin Samaj lindin të malë të Dugagjinit në korrik të 1925-ës në vendin e quajtur Telum, për të cilin Samaj do të thotë se është visiegër ku s'ka shkelur kur këmba e kalit, ka që i thyeshëm ashtë ky vend. Në vitet 1935, do të vendoset në Shkodër dhe fillon të marë arsim të regullt pran kolegjit jezuit. Studime detyrohet të ndërpres në vitet e tretë, më 1926-ën pas mbylljes së institucioneve fetare të Shkodrës. Por, dëshirën e madhe për dije, ai e shprehu hapur kur themeloi shkollën e parë në Prek, ku punoi si mësues i vetëm deri në vitet 1948. Ngjarjet politike në Shqipërinë e kohës i pa me syrin e njeriu të përparuar dhe të adetarit të vërtet. Ndaj merr pjesë në rezistencën antikomuniste, jeton për pak kohë në ilegalitet dhe i detyruar nga rrethanat dhe e pa të pamundur qëndrimin në Shqipëri. Camaj arratiset nga vendin në gusht të vitit 1928. Vitet 50 do të gjejnë Martin Camajn student në Universitetin e Beogradit, ku pas 5 vjetësh studimesh do të diplomohet në degën e filologjisë romane, me fushë kryesore, gjuhë dhe letërsi italiane. Në qershor të 51-shit, martohet me mësuesen Nina Bogdanovic. Në vitet 56, shkon në Itali dhe i ndihmuar nga Ernest Kolishi, regjistrohet në vitin e tretë studimor në Fakultetin e Letërsisë dhe të Filozofisë, Universitetin e Romës. Këtu studion letërsi latine, italiane, filologji romane dhe slave, si dhe gjuhë dhe letërsi shqipe. Këtu pati rastin të ndjek leksione nga Giuseppe Ungaretti, poet, themelues i rrymës hermetizmit, dhe të njën nga afër poezin e këtij autori. Nën kujdesin e Kolishit, në mars të 1960-s, mbron me vlerësime maksimale pranë Universitetit të Romës tezën e doktoraturës mbi mesharin e Gjon Buzukut, e cila votohet tek revista Shejzat. Gjatë periudhës së studimeve, Camaj përkushtohet veçanërisht kërkimeve shkencore në terren në fshatrat e ngulmimeve arbreshe. Në vitet 59, Kolishi mundëson të punoj si lektor pran Universitetit në Rom. Në dhjetor të 60-ës, do të vendoset në Gjermani, ku do të punoj si profesor i letërsis dhe i gjuhës shqipe në Universitetin e Münihut. Vitet 65-71 qenë vendimtare për konsolidimin e vatrës albanologjike në këtë universitet. Gjatë jetës së ti në Gjermani, ai do të ketë në krah bashkëshorten e tij Erikën. Do të ndrojë jetë në mars të 1992-shit në Mini. Krimtaria e Camajt. Krimtaria e Camajt është e gjerë. Ajo përbëhet nga studime shkencore, vepra letrare në triginit, poezi, prozë dhe dramatik. Kërkimet akademike të tij u përqendruan në gjuhën shqipe dhe dialektet, në veçanti të atyre në italinë jugore. Veprat letrare të Camajt është e përfshirë thuajse në të gjithë antologjit dhe veprat ku flitet për shkrimtarët shqiptar. Veprimtaria e tij letrare, në harkun 40 vjeçar, ka disa shkallë zhvillimi. Ai e nisi me poezinë, së cilës i mbeti besnik gjithë jetën, kurse gjatë viteve të fundit u përqendrua më shumë tek proza. Poezia e Camajt. Ka shkruar dhe botuar deri në fund të jetës, që nga përmbledhja e parë, një fyll ndërmale, deri tek palimpsesti i viteve 91, do të jenë 40 vite krijimtarie pa ndërprerë. Poezia e Camajt është një dukuri e veçantë në letërsinë shqiptare. Faktorët që ndikuan në poetikën e tij janë të shumtë: vendlindja me mrekullinë e saj, kultura vendase, shpirti malësor do të jenë aty nga fillimi deri në fund. Mësuesit e tij ishin të mëdhenj të talentuar, si Mjedia, Yn apo Ungareti italian dhe po aq të tjerë, por poezia e Camajt është e Camajt. Ndryshe nga Mjedia, ai është më i lirë në metrik. Ndryshe nga Ungareti, ai i solli hermetizmit, fllatë dhe aromë shqiptare. Estetikat ku mbështet veçmas ajo hermetike diktojnë të shohësh poezinë e tij në kuptimsinë e rrafsheve vertikale dhe horizontale. Si e tillë, poezia përjetohet, interpretohet si një tekst i hapur, ku ndihet grishja e ftesave që i bëhet lexuesit për të patur të drejtë të realizojë një numër të pafund leximesh,
ku se cili ekziston në sajtin një përvoje, të një shije, të një gjendje shpirtërore. Poezia për të nuk lyp shpjegime, pasi është rrezik ti largohesh tekstit fillestar dhe të krijoj diçka të re, apo mendrojen se zbulon diçka intime. Poezia si formë shprehet autori lidhet për gjuhën. Dhe ai, si poet mërgjimtar, është në kërkim të fjalës së vet, të humbur siderada, serembe, skiroj e të tjerë. Poezia e Camajt është mjaft e kursyer, sintetike, me një fjalor poetik tepër të përzgjedhur. Vargu është i lirë, por ka ritëm dhe muzikalitet të brendshëm. E shkruar në variantin e gëgrishtes letrare, ajo ka shfrytëzuar të gjithë potencialin e saj shprehës. Por Camaj, poet me kulturë dhe vizion të gjerë gjusor, nuk mbeti brenda dialektit, por dhe jetë mjaft elementve të standardit Shqipes. Vargu i pjekur i Camajt reflekton ndikimin e lëvizjes hermetike të poetit italian Ungareti. Karakteret metaforike dhe simbolike të gjuhës së tij rriten me kohën, siç ndodh edhe me rangun e temave poetike të tij. Krimtaria e tij poetike sipas studiuesve dallon tri faza. Faza e parë përfshin vëllimin një fyll ndërmale, kënga e vrinit dhe lirik mes dy moteve. Në këtë periudh, autori lë gjurmë të ndjeshme në poezinë shqipe të Kosovës, duke shfaqur prirje tradicionale dhe moderne. Shfaqja e këtyre dy prirjeve parathot drejtimin e poezisë për nga ligjërimi metaforik dhe simbolik. Faza e dytë fillon me botimin njeriu më vete dhe të tjerë, ku Camaj i largohet përfundimisht komunikimit të drejtë për drejtë dhe priret nga trajtimet përsiatse dhe mjaft abstraguese. Faza e tretë me palimpsest, e shfaq në shkallën më të lartë prirjen hermetike të poezisë. Krijimet e tij bëhen më eliptike dhe me kapërcime të befta imazhesh dhe idesh në trajta kolazhesh poetike. Në rendin kronologjik, botimet poetike të Camajt janë: një fyll ndërmale në Prishtinë 53, kanga e vrinit 54, legjenda në 64-ën, lirik mes dy moteve 67-ën, njeriu më vete dhe të tjerë në minutë 78-ës, dranja 81-ën, nema dhe buelli në 90-ën dhe palimpsest në 91-ën. Proza. Në krimtarinë e Camajt zëvën të rëndësishëm edhe proza, ku përfshihen disa romane dhe novela. Edhe proza është në vijimësi të stilit që shfaq poezia e tij. Ashtu si në poezi dhe në prozë, marrin rëndësi simbolika dhe kuptimësit e shumë fishta nën teksore. Kjo vjetëre që në romanin e parë, Djella, të cilin e përpunoi sërisht pas 35 vitesh. Djella është shpërthimi parë i autorit. Tregimtari me origjinë malësori është mësues në një shkollë veriore. Liberty flet për dashurinë fatkeqe të mësuesit për Djellën, bijën e një malësorit të shpërngulur, e cila përfundon duke u martuar me një shofer. Mësuesi i ri përjeton më dyshjen midis besnikërisë ndaj zakoneve fisnore dhe detyrës së tij për të arsimuar fëmijët, sipas një besimi të qytetëruar, në konflikt me këto zakone. Poezitë që sintetizojnë tregimin janë shkreptima lirike të asaj situate dramatike. Vepër e rëndësishme është dranja, e kompozuar në një varg madrigalesh, që janë proza poetike jo të tipit tradicional dhe që synojnë të pasqyrojnë fatin e një frimorit papërsosur, si që është simbolikisht breshka dranja. Përmes kësaj figure mitologjike realiste, autori koncentron një varg simbolesh të skajshme që të çojnë tek mesazhi i përsosjes, morale dhe shpirtërore, shumë i domosdoshëm, si në planin vetjak, ashtu dhe të kombëtar. Për autorin breshka është simbol i ngjashëm me një relike të çmuar dhe të trashëguar ndër brezni që sa herë shet sjell imazhin e vendlindjes. Breshka e gjarpër i ngurosur mbi kurrizin e saj përcjellin mesazhin e vetfajësisë. Shumë të këqija këtij vendi kanë ardhur nga njerëzit e vet papërgjeshëm. Vepra i bën jehon qendresës dhe kris lexuesin shqiptar të mos e lejoj mëngjecjen, por të ecë me kohën dhe ndritimin e duhur. Romani Rrath ka në qendër fatin e individit në një shoqëri totalitare me gjithçka tragjike që ai përjeton. Vepra përbohet nga tri pjesë: Rrath uji, Rrath zjarri, Rrath gjaku. Në vetvete këto janë rrath simbolik të hierarkisë totalitariste që kontrollon dhe depersonalizon individin dhe shoqërinë. Si rrath ferri, ato krijojnë pirje dhe ngrirje të energjive intelektuale dhe shpirtërore, duke i bërë njerëzit si hije të trishtuara. Te kjo vepër ndihet një stil naiv modern, ku shumë gjëra thuhen dhe nuk thuhen, mbeten si të pambaruara ose pa logjik. Ngjarjet dhe episodet përzihen dhe kapërcehen, duke mos ndjekur rrjedhën kronologjike, por sillen si në ëndër. Ky stil e bën veprën jo lehtësisht të lexueshme.
Gjithsesi, struktura e romanit duhet vlerësuar në harmoni me mesazhin e deformimit të jetës së njeriu në sisteme totalitare. Te novela Rrungaja në Mars, gjithçka përjetohet në efektin simbolik të një rrungaje, or tek dëbore, të tmerrshme që mbulon malësorin Dak. Jera mbetet në pritje të gjatë të djalit të saj, deri në pleqëri, një pritje kjo çuditshme, e pa kuptim në kufit të absurdit. Si në baladët popullore, Jera qëndron e fiksuar për të ruajtur kujtimin e dashurit të saj, Dakut. Një korniz bardhezi rrethon veprën, në kryen nga zllimi rinor, më pas dhimbja, vuajtja për t'ia lënë vendin Zis në fund. Janë këto ngjyra karakteristike të shqiptarit që transmetohen në veshje, në temperament, në folklor. Në novel përjetohet një dozë e theksuar fataliteti, që kuptohet si dukuri e brendshme, por që shfaqet si forcë e jashtme me rrungajën. Elementët me funksion stilistik për të dëshmuar mos realizimin e synimeve të personit.